الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى واختار الإسلام دينا والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين فلم دريم ذلف دريم إتكون الله جل شانه كريو ستجدو السندت بمير ستبقو فيشم Mëshiruesi të përgjithshëm që na bëri musliman dhe që na bëri pjesëtar të umetit të pejgamberit të fundit Muhammedit alayhiselam, të cilin e dërgoi si mëshirues, përgëzues dhe mësues për breznat të arshëm. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Televizionistë të nderuar, mirë se vjeni në emisionin Shkëndija e Udhëzimit. Emision kije që inqizohet në TV Globi në bashkëpunim me muftinin e bashkësis fetare islame në Kustivar, emision kije që emitohet çdo natë gjatë muajt të bekuar të Ramazanit. Emisioni Shkëndija e Udhëzimit është një emision debativ me hoxhëllar të ftuar në studio me të cilët do të diskutojmë tema të rëndësishme islame. Të lishkuasë ndëruar, jeta e njeriut është një vlerë e shtrenjtë dhe e çmueshme. Është një dhunti nga ana e Allahut të plotfuqishëm, të cilën secili prej nesh duhet ta kultivojë e ta fisnikrojë me vepra të mira dhe të pëlqyeshme. Sfidat e ndryshme me të cilat ballafaqohet njeriu në këtë botë janë dëshmi e qartë se ki njeriu bart një përgjegjësi të madhe mbi supet e veta. Mu për faktin se ekzistenca e ti në këtë univers ka një domethënie shumë të madhe. Pra feja nuk erdhi që ta tjetërsoj njeriu, por që ta udhëheqja drejt një qëllimi të caktuar. Jo për ta ulur, por për ta ngritur natyrën e ti morale. Feja është një rezervuar i pashtershëm i mendimit të shëndosh. Ajo nuk e përkufizon njeriu, por i hap horizontet e së mirës dhe të së vërtetës. Me një fjalë, feja e një njeriu me Zotin, me vetveten dhe me ambientin që e rrethon atë. Nëpërmjet fesë njeriu mëson sekretet e jetës, natyrën që e rrethon, mëson të dalloj të mirën nga e keqja, e pastron mendjen e tij nga dyshimet, e forcon karakterin e tij dhe i korrigjon mendimet dhe bindjet e tij. Në sondat të lishikues të nderuar, do të diskutojmë në studio një temë të rëndësishme me titull Edukimi fetar, indikator pozitiv në shoqëri. Për këtë temë në sondën e studio kemi ftuar musafirin ton të nderuar, Hoxhën Madhzim Efendi Zendeli, imam në fshatin Vurtok. Hoxhi nderuar, mirë se vini në studion në misionin Shkëndija e Udhëzimit. Mirë se ju gjeta, më faleminderit edhe për ftesën tuaj. Ne paralajmëruam temën për të cilën inshallah sonde bashkarisht me lehen Allahu Xheleshanu do të diskutojmë me qëllim që të lishkuesit tan të kenë më shumë njohuri rreth temës për të cilën ne e përmendëm e paralajmëruam. Prandaj si në fillim çka synon me edukimin fetar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pikë pari falënderimet dhe lavdërimet e panumërta i takojnë vetëm Allahu Xhaleshanuhu, krijuesit absolut të kësaj gjithësie, mëshiruesit, mëshirbërësit, sunduesit në ditën e gjykimit. Salavatet dhe selamet e përzemërta ja përcjellim shpirtit të pavdekshëm dhe trupit të paprishur të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij të respektuar dhe mbarë besimtarëve islam, të cilët ndjekin rrugën e tij me plot sinqeritet deri në fundin e kësaj bote. Allahu xhaleshanuhu në momentin e krijimit të njeriut të parë, Ademit aleyhi salatu wasallam, dhe bashortës së tij Havës alayhim salam, vendosi që këto dy njerëz t'i dërgoi në rruzullin tokësor për të jetuar dhe për të vazhduar jetën e tyre, që gjinia njerëzore të shtohet, të rregullohet
dhe t'i kryej detyrat dhe obligimet si më këmbës i Allahu Gjeleshanuhu në po këtë planet. Allahu Gjeleshanuhu njeriu në pajisi me trup, me shpirt dhe me ndjenja. Pikrisht në trupin e ti ekzistojnë kërkesat të ndryshme të cilat janë pjesë materiale, pjesë toksore. Në shpirtin e ti ekzistojnë kërkesa hinore të cilat janë të drejt për drejta nga Allahu Gjeleshanuhu dhe në elementin e tret i cili është pjesë përbërse e trupit që është pra ndjenja, emocioni, konkretisht epshi dhe dëshirat e ti, Allahu Gjeleshanuhu njeriu t'i vendosi kërkeset e tia jetësore dhe shpirtrore, por të poleve të kundërta, pozitive dhe negative. Një ndër principet absolute të cilat Allahu Gjeleshanuhu i vendosi në krijesën e quajtur njeri, është edhe edukat. Fjala edukat në gjuhën arabe në aspektin etimologjik rreth nga fjala terbije. E fjala terbije në plot kuptimin e fjalës rreth nga fjala e njërit prej emrave që i ka Allahu Gjeleshanuhu rab, dhe me thonë edukues, a i cili edukoj njeriun me edukat, dhe është e padyshim dhe e padiskutueshme kjo gjë se njeriu përmes krijimit të tij në tokë është krijes e cila është krijuar nga i cili është edukues, dhe pa tjetër se në brendin e ti, në shpirtin e ti, po edhe në anën e jashtme të ti, e cila është ana materiale, gjithësisht trupi i ti, njeriu kërkon që të jeti edukuar. Edukata fetare është një ndër çështjet kruciale, një ndër çështjet më të rëndësishme të jetës së njeriu. Çdo njeri i cili nuk ka edukat, nuk mund që të quhet edhe njeri. Dhe çdo njeri i cili ka edukat, është njeri në plot kuptimin e fjalës. Allahu Gjeleshanuhu në shumë ajete kuranore, pejgamberin e fundit, Muhammedin sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, e lavdron, e ngrit mbi gjitha krijesat njerëzore vetëm përmes edukatës. Ajeti bas është ajeti numër 4 në suretul Qalam, ku i madhërishmi Allahu Gjeleshanuhu thot Bismillahirrahmanirrahim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Vërtet ti, o Muhammed, je në gradën më të lartë të edukatës, të moralit, të ahlakut me një fjalë të terbijës. Që dhe thotë se, edukimi fetar dhe synimi i ti në jetën e njeriut është qëllimi parsor, për mes të cilit njeriu lind, zhvillohet, përjeton të gjitha gjërat në këtë botë dhe në fund, po me këtë edukat, po me këtë terbije të krijuar nga krijuesi i gjithësisë, njeriu kthehet në vendin e tij nga i cili ka ardhur për të vazhduar jetën e tij në vendin e përhershëm ku edhe sinon besimtari i vërtet. Cilat janë karakteristikat e edukatës fetare? Edukata fetare, në realitet edukata islame, është edukat universal. Edukat e cila ka të bëjë me të gjitha sferat e jetës njerëzore, me të gjitha segmentet, me të gjitha aspektet të cilat i mbart njeriu si më këmbës i Allahu Gjeleshanu në to. Sa i takon karakteristikave, këto jënë të shumta, do të përmendim vetëm disa prej atyre. E para është se edukata fetare ka për qëllim formimin e personalitetit të njeriu. Çka do të thotë njeriu? Fjala njeri buron dhe derivon nga fjala insan, dhe prandaj për njeriun në ajetin numër 1 të surës Insan, Allahu Gjeleshanu thot në Kur'an, hel eta ala l'insan e hinun min ad-dahri walam yakun lahu shay'un madhkura. Sa e sa kohë ka që ka kaluar nga krijimi i njeriut dhe asgjë nuk është përmendur për të. Që do të thot se njeriu po të mos ishte në frimën hinore, po të mos e kishte shpirtin, po të mos e kishte edukatën, nuk do të konsiderohej kur gjë më tepër përveç se një krije si kur krijesat normale që ekzistojnë në rruzun të toksor që janë kafshët, bimët dhe gjisendet e tjera. Allahu Gjeleshanuhu për mes edukatës dhe karakteristikës e saj të parë dëshiron që personalitetin e njeriut të formoj në mënyrën më të pastër dhe më të mirë. Njeriu duhet të formohet në aspektin trupor.
Civilizimet e hershme, greke dhe romake, kanë dashur që njeriu ta formojnë në aspektin trupor. E njohim të gjithë periudhën e legionarëve, periudhën e gladiatorëve, të cilët përmes fuqisë fizike të njeriu kanë treguar aftësitë e tyre trupore. Në anën tjetër, postmodernizmi ose koha bashkohore, koha moderne, njeriu dëshiron që ta formojë në personalitetin e tij teknologjik dhe modern. Dhe vjen Islami si fe, pre fillimsisë deri në fundin e saj, që të dija këto i bashkon në një qëllim. Është një thënie shumë e mrekullueshme në gjuhën arabe, e cila thotë: El aqlu selim fil jismi selim. Mendja e shëndosh në trup të shëndosh. Nëse njeriu është i mençur, nëse njeriu është i fuqishëm, kjo tregon qartazi se bëhet bashkëdyzimi i të dija anëve, edhe aspektit shpirtëror, edhe aspektit trupor, po edhe aspektit logjik. Dhe edukata islame, edukata fetare, ka për qëllim që ta formojë njeriu në aspektin e duhur të tij. Karakteristike dytë dhe e veçantë që e ka edukata fetare në islam, është se kjo edukat është gjithëpërfshirëse. Allahu Gjeleshanu ve Gjele Gjelaluhu në një ajet kuranor thot: Wala qad karramna bani Adem. Ne thot vërtet i nderuam bita Adem dhe u amuncuam atyre që të udhtojnë në tokë dhe në detë. Vetë nderimi, vetë respektimi i bive të Ademit, konkretisht njerëzve, në tregon qartazi dhe haptazi neve, besimtarve dhe njerëzve në përgjithësi në shekullin 21 se Allahu Gjeleshanu në ka dalluar nga melekët, Allahu Gjeleshanu në ka dalluar nga shejtanët, Allahu Gjeleshanu në ka dalluar nga kafshët, bimët dhe gjësendet e tjera. Melekët janë të krijuar dhe të pozicionuar në atë formë që të bëjnë vetëm gjëra të mira, sikur një robot i cili është i programuar dhe do të funksionojë. Thonë s'kanë mundësi të bëjnë kurrë. Absolutisht jo. Në anën e kundërt janë gjajt, janë shejtanët, të cilët janë të krijuar që të bëjnë vetëm gjëra të këqija dhe ndryshe nuk kanë mundësi që të veprojnë. I vetmi është njeriu i cili është i lirë që të zgjedh ndërmjet të mirës dhe të keqes. Në këtë botë Allahu Gjeleshanuhu krijoi edhe të mirën si polin pozitiv, po edhe të keqen si polin negativ. Prandaj, njeriu nëse e kryen anën e mirë, anën pozitive, do të jetë më i lartë se sa meleket. Njeriu nëse e kryen polin negativ, do me thonë anën e keqe, do të jetë më i ulët se sa shejtanët. Bile bile, në një pjesë të ajetit kuranor, Allahu Gjeleshanuhu thotë: Ula i ke kel en'am bel hum adal. Njërzit të ullët, dhe me thonë, në vedije, në karakter, në moralin e tyre, në edukatën e tyre, janë sikur kafshë po bile edhe më keqeta. Prandaj, edukata fetare është universale, gjithë përfshirëse, duke i përfshirë segmentet pozitive dhe negative, në varësisht njeriu ku do të gjej pozicionin e ti, dhe në bastë të kësaj do tjetë i qmuar në shëqëri, ose do tjetë, do me thonë, i poshtruar, i nënqmuar në shëqëri. Karakteristik tjetër që e ka edukata fetare në islam, është se edukata fetare është harmonizuese, luan rolin harmonizuese. Si duhet ta kuptojmë këtë gjë? Harmonia në jetën e njeriut varet nga pasionet e ti, varet nga dëshirat e ti. Ndjenja e brendshme, cilën e potencuam pak më lartë, që është epshi, pra kërkesa e ti, nefsi i ti, çdo herë sinon dhe të herë nga ana shtazarak, nga ana toksore. Shpirti çdo herë njeriu e tërheq nga ana hinore. Dhe të dyja këta bien në kundërshtim për të sprovuar njeriu. Njeriu është i krijuar në këtë botë, po njeriu e din sinimin e tij se duhet që të shkojë edhe në botën tjetër, në ahiret. Në bazë të veprave të tij, ai do të pozicionohet në vendin e duhur në të dy botët, edhe në dunja, edhe në ahiret. Harmonizimi i edukatës fetare është që njeriu asnjëherë nuk duhet të harrojë këtë botë dhe asnjëherë nuk duhet të harrojë botën tjetër. Është një thënie e cila thuhet kështu: I'mal lid-dunya
كأنك تعيش أبدا وعمل للآخرة كأنك تموت غدا. Punoh për këtë botë sikur përgjithmonë do të jetosh. Puno për botën tjetër sikur nesër do të vdesësh. Allahu Gjeleshanu në Kur'anin famlart ua bën me dije besimtarëve duke u thënë: "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Mos e haro pjesën tënde e cila të takon nga kjo botë. Por në anën tjetër, në fillim para kësaj pjesë të ajetit kuranor, na thot puno për botën e ardhshme, puno për ahiretin. Do me thonë, në këtë qëllim, edukata fetare ndërhin në edukimin e jashtëm dhe të brendshëm, do me thonë ezoterik dhe egzoterik të njeriut, për të reguluar jetën fetare, jetën parsore të njeriut në këtë botë, dhe për të qenë i lumtur këtu, dhe për të qenë, inshallah, i shpëtuar në botën tjetër. Karakteristik tjetër e veçantë që e ka edukata fetare në islam është se edukata fetare është edukatë reale e cila pasqyrohet në çdo ditë të jetës së njeriut. Allahu Gjeleshanuhu në Kur'anin famlart definon këtë çështje duke thënë Bismillahirrahmanirrahim, ja juhannas inna khalaknakum min dhekerin wa untha. O ju njerës, vërtet ne u krijuam juve prej një mashkulli dhe një femre. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lit'arafu. U bëm juve në popuj dhe fise që të njiheni njëri me tjetrin. Inna akramakum indallahi yatqakum. Kjo vlen në çdo çast, në çdo minutë, në çdo ditë, në çdo muaj, në çdo vit, në çdo periudhë jetësore. Do të thonë, më i miri për jush është ai i cili e ka moralin dhe edukatën e ti më të mirë. Do me thonë, është më bujari, më fisniku dhe më i afërmi, më takvaja të kallahu gjeleshanu hua gjeleshanu. Do të përmendi dy raste përjetuese në kohën e pejgamberit sallallahu ta'ala aleyhi wasallam. Rasti i parë është kur sahabiu i njohur i cili në moshë të re shkoj si dëshmor, si shehit në luftën e Uhudit, Handhale radiallahu ta'ala anhu. Një ditë prej ditëve, duke qëndruar në shtëpinë e tij, i thot dhe bisedon me vetveten, thot Handhale u bë munafik, u bë hipokrit. Dhe fillon dal nga dal që të dyshoj në vetveten e tij, dhe në atë moment ngrihet në këmbë, shkon te shoku më i ngushtë i tij, Ebu Bekër Sidiku radiallahu ta'ala anhu, dhe i thot: "O Ebu Bekër, kam një hall, kam një derë të madh në shpirtin tim, në zemrën time." Ebu Bekri i thot: "Çfarë u bë, o Handhale?" Handhale i thot: "Handhaleja, shoku i të shbër munafik." Thot: "Larka saj, thot, si është e mundur kjo gjë? Çfarë të ndodhën?" Thot: "Më ndodhën që kur jam në shtëpi me veten time, me bashorten time, me fëmijët e mi, kënaqemi, lozim, bisedojmë, gëzohemi dhe sikur i harrojmë porosi të cilat na i thot pejgamberi Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi wasallam për çdo ditë në jetën e tij." Dhe Ebu Bekër Sidiku jep një propozim që të di së bashku të shkojnë të pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam dhe t'ja tregojnë këtë rast. Kur arrin të di së bashku pejgamberi aleyhi wasallam, kur dëgjojnë bisedat konkrete të cilat i kanë bërë dy sahabët e nderuar Ebu Bekër Sidiku dhe Handhale radiallahu ta'ala anhuma, atëherë u a thot një hadith, të cilin hadith besimtarët ne si musliman mund të gjejmë në Sahihun e Muslimit. U thot kështu: "Sikur të jetë çdo herë për kujtimi juaj në atë të cilën u a themu juve çdo ditë dhe u a përshkruaj mirësitë e botës e arshme, të ditë të jeni të bindur se duar tuaja, këmbët tuaja dhe krejt trupin tuaj do të kishin kapur me lekët e Allahu Gjeleshanu për të shpërblirë në vazhdimësi." Por o Handhale i thot saaten, saaten, qast pas qasti, periudh pas periudhe, do me thonë gradualitet në edukimin shpirtror dhe trupor të jetës e njeriut. Rasti i dit, që është edhe më interesant se i pari, një dit prej ditve, kur disa njerës dëgjojnë mbi moralin, mbi edukatën që e ka pas pejgamberi a.s., shkojnë në shtëpinë e tij dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk kishte qenë prezant, takojnë gruan e tij Aisha radhiyallahu ta'ala anha,
të cilën e pyesin mbi moralin e pejgamberit alayhis salam dhe ajo u tregon disa veprime. Njëri prej atyre betohet duke thënë kështu: Unë thot në jetën time çdo herë do ta agjeroj, pasi jemi edhe në muajin e Ramazanit, çdo herë do ta agjeroj dhe kur nuk do ta ndërpres agjerimin. I dyti thot: Unë thot do të falem tër natën dhe kur nuk do të pushoj. Dhe i treti thot, unë kur në jetën time nuk do të martohem dhe në vazhdimësi do t'i përkushtohem adhurimin ndaj Allahu Xhelashanu. Kur kthehet pejgamberi a.s. në shtëpi, Aisha radiallahu ta'ala anha ja tregon këtë ndodhi dhe pejgamberi a.s. thot, mi thirrni ato tre njerëz. I thirrin dhe u thot kështu: Unë thot në jetën time edhe agjeroj, po edhe e prishi. Unë thot në jetën time edhe adhuroj Allahun Xhëleshanu natën, po edhe flej, edhe pushoj. Dhe unë thot në jetën time jam i martuar dhe kur nuk i largohem traditës. Dhe në fund e përfundon këtë hadith duke thënë: Fama ragiba an sunnati falaysa minni. Kush nuk është pjesë e sunetit tim, kush kundërshton sunetin tim, nuk është prej meje. Karakteristik, do me thonë se edukata në qenë ka reale në kohën në të cilën jetojmë, po edhe në çdo periudhë tjetër para kohore dhe pas asaj e cila vjen pas nesh. Karakteristik tjetër e edukatës fetare në islam është edukata morale. Çdo gjë në jetën njërzore ka vijë ndarëse. Ndërmjet dunjas dhe ahiretit është jeta në vareze. Ndërmjet të mirës dhe të keqes është veprimi. Kurse në aspektin edukativ, vija ndarëse ndërmjet pozitives dhe negatives është moral. Me anë të moralit, njërzit janë ngritur lartë. Me anë të moralit, njërzit janë degraduar në shkallën më të ulët. Prandaj, Allahu Xhëleshanu hua Xhële Xhëlaluhu, pejgamberin e ti, sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, nuk e lavdroj me dije, nuk e lavdroj me adhurim, nuk e lavdroj me kur gjë tjetër, po e lavdroj me moral. Karakteristik tjetër në çështjen e edukatës fetare është se ne si musliman çdo herë duhet të udhëhiqemi nga ajo e cila është morale para çdo gjëje dhe pas çdo gjëje në jetën tonë. Ne si besimtar kemi për obligim të respektojmë urdhrat e Allahu Xhëleshanu për të cilat ai flet në Kur'an dhe thotë: Waltakum minkum ummetun jed'una ila l'khajr wa ja'muruna bil ma'ruf wa janhauna 'anil munkar. Le të ketë një grup për jush të cilët do të thrasin në vepra të mira, do të urdhrojnë në gjëra të dobishme, në gjëra të pastërta dhe do të ndalojnë nga gjëra të këqija. Udhëheqja jonë në jetën tonë, nëse nuk bazohet me moral, çdo gjë do të thonë dështon. Karakteristikë tjetër e edukatës fetare është çdo shoqëri e re duhet të ketë edhe kritere të reja. Allahu Xhëleshanuhu në surët e fundit të Kur'anit famlart në mënyrë publike bën një qortim, një kritik ndaj më të dashurit të njerëzimit Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, duke i thënë: Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu an tazakka. I thot: Umrol dhe e ignoroj, ja ktheu shpinë. Pse e bëri këtë gjë? Thot: Ai thot, ku ta dim, thot, se për çfarë ka ardh? Ndoshta ka ardh që ta pastroj shpirtin e tij, ose do me thon të edukohet. Fjala është për muezinin e ditë të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Abdullah ibn Ummi Maktumin radiallahu ta'ala anhu, i cili në rastin kur pejgamberi Allahu Xhëleshanu ishte duke biseduar me parin kurejshite, Abdullah ibn Ummi Maktumi ishte i verbër, nuk shihte me si, erdhi dhe i tha pejgamberit alayhis salam: Ja Rasulullah, më këshillo, më trego disa gjëra për mes të cilave unë do ta pastroj shpirtin tim. Pejgamberi alayhis salam umrol dhe ja ktheu shpinën atij. Çfarë ndodhi? Historia islame përshkruan se në momentin kur Muhamedi sallallahu taala alaihi wasallam u ngrit nga ai takim që e kishte, pa mos biseduar as pak me Abdullah ibn Ummi Mektumin,
duke ecur rrugës ju mbyllën sid, ju erë, i themin e dunjaja. Dhe u habit tha, kjo është një qortim nga ana Allahu Gjeleshanu për veprimin edukativ të cilin e bërë andaja ti njëri. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se, shoqëria e re i ka kriteret e reja. Kur erdh pejgamberi s.a.s. në shoqëri, e tha hadithin e ti të mirë njohur. Jam i dërguar që ti përsosi vetit morale. Abdullah ibn Ummi Mektumi nuk ishte as pozit, nuk ishte as fam, nuk ishte as pasuri, nuk ishte as mbështetje tjetër. Ishte njeri i cili kishte nevoj për edukat. Allahu Gjeleshanu për mes këti shembuli dëshiron që ti thot, o Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem, shoqëria në të cilën ti ke ardhë nuk bazohet më në pozita, në fam, në pasuri, nuk bazohet më në kredibilitetet të ndryshme, po bazohet në besim, në edukat, në moral dhe në veprimet të mira. Karakteristik tjetër është edukata praktike. Çdoherë muslimanët në jetën e tyre kanë nevoj që të marin shembull nga e kaluara. Është ajeti kuranor dhe të shumë të këtila, si kia jetë ku Allahu Gjeleshanu thot Bismillahirrahmanirrahim, kul siru fil ardi fandhuru kejfe kjane akibetu ledhine min kablihim. Thua ju o Muhammed njerëzve, ecni në për tokë, lëvizni në për tokë me një fjalë gjurmoni në për tokë dhe shihni se si ishte e kaluare atyre të cilët ishin para jush me një fjalë çfarë dënimi përjetuan ata. Prandaj, njëri shprehet dhe thot kështu, popujt u ngritën me moral dhe popujt u degraduan rran për mes moral. Historia njërzore nuk një periudh historike kohore kur njerëzit kanë qenë të moralshëm, edhe pse nuk kanë qenë besimtar, kanë ecur përpara. Periudhat shoqërore nuk njohin shoqëri e cila ka pasur moral të mirë dhe të nënçmohet të degradohet. Dhe edhe besimet e ndryshme njerëzore nuk njohin moral më të mirë se sa morali në Islam. Dhe e fundit prej shumicës së tyre është se edukata fetare është si karakteristikë të saj e ka se është edukat mesatare mes individualizmit dhe kolektivizmit. Allahu Gjeleshanu, kur e krijoi njeriu në parë, e krijoi tek, të vetëm, Ademin alayhissalam. Mirë po, në vazhdimësi nuk e la të vetëm, që do të thotë se individualiteti, personali njeriut, është ai i cili duhet të rregulloj çështjet e tia individuale, çështjet e tia personale. Dhe kjo është aspekti formal i ti. Por njeriu nuk është krijesë individuale, po njeriu është krijesë shoqërore. Prandaj Islami bën bashkimin e të dy anëve, edhe aspektit personal, po edhe aspektit shoqëror. Me të vërtetë ju bëhet një sqarim shumë të qartë edhe të zgjeruar rreth karakteristikave të edukatës fetare. Ne shfrytëzojm rastin e këtë natë të bekuar të muajit Ramazanit, të lutim Allahu Gjeleshanu që inshallah na mundsoj që gjatë këtij muaji të pajisemi në edukatë të në moral më të mirë që të përfitojmë atë shpërblimin më të madh të Allahu Gjeleshanu. Kur flasim për edukatën fetare, është një fjalë apo një term i cili njihet në shoqërinë tonë. Prandaj a mund na thuani se si ndikon edukata fetare në shoqërinë dhe cilat janë hapa që janë ndërmarrë ndër shekuj në për këtë çështje? Po. Shoqëria jonë ka filluar prej herët. Në shumë almanahe përmendet se bota i ka diku mbi 6 miliard vite, po kjo nuk është absolutisht e vërtetë. Ai cili e din periudhën kohore është vetëm Allahu Gjeleshanu, prandaj ka një hadith kutsi ku thuhet se mos e shani kohën se unë jam vetë koha, do me thënë unë jam ai cili e kam krijuar kohën. Shoqëria njërzore gjdoherë ka qenë e ndikuar nga edukata. Do të përmendim periudhat e ndryshme të pejgamberëve të Allahu Gjeleshanu hu. Ademi a.s. ka pas rol që të edukoj vetë vetën e ti, të edukoj bashorten e ti dhe të edukoj familjet e ti. Nuhi a.s. ka pas rol në një edukat krejtësisht tjetër nga ajo e Ademit a.s.
edukata e Nuhit a.s. ka qenë edukata e besimit. Askush në botë nuk mund që të thotë se edhe çështja e besimit, po edhe çështja e veprimit në jetën njerëzore nuk ka edukatë. Edukata është gjithë përfshirëse në të gjitha anët. Kush është besimtari mirë? Besimtari mirë nuk është ai i cili beson, dhe në anën tjetër absolutisht në aspektin, domethënë, e karakterit të tij nuk është i edukuar. Po besimtari mirë është ai i cili beson në të gjitha gjërat dhe posedon edukatën e tij. Nuhi alayhisalatu wassalam këtë gjë do ta luftoj, domethënë, kundër idhujtarisë. Ibrahimi alayhisalatu wassalam, baba i të gjithë pejgamberëve, dhe ai i cili neve na ka emërtuar musliman, edukatën e ti do të shfrytëzoj më së tepërmi në aspektin familjar. Do të edukoj birin e ti Ismailin a.s. po mbi të gjitha karakterizohet me një të veçantë në aspektin bashkëtor. Do të tregoj një rast të rëndësishëm. Një ditë prej ditëve, Ibrahimi a.s. shkon që të vizitoj birin e ti Ismailin a.s. në Mekken e sotshme, në Bekken atë hershme. Dhe kur troket në derë, del një grua. Ibrahimi a.s. thot, kush jeni ju? Thot, unë jam gruaja Ismailit. E ju thot, unë thot jam një njeri huaj, kam ardhur të takoj personin e quajtur Ismail. Thot, si e kaloni jetën? Thot, pak me vështërsi, me zorë. Thot, kur do të vi, bashorti juaj i thuani ati një fjalë, le të ndroj pragu në shtëpisë. Dhe shkon, kur vjen Ismaili a.s. dhe gruaja ja të regon këtë biset, atëherë Ismaili a.s. thot, a i ka qenë baba im, pra ndaj thot, prej sot je e shkurorzuar, do me thonë, nuk i ke njohur mirësit e mija deri më sot. Vizitën e ditë kur e bën, Ismaili a.s. veç më ishte martuar me një grua tjetër, dhe kur e pyetën si i keni hallë, si i keni punët, thot falënderimi qoftë Allahut, jemi shumë mirë. I thuaj thot burrit tënd që ta përforcoj pragun e shtëpisë. Do të thon, Ibrahimi alayhis salam është njohur si edukator në aspektin e birit të tij, por në anën bashkëtorë. Dhe pejgamberi i fundit, i cili është modeli i shembulltirës së edukatës njerëzore, është Muhammedi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, i cili neve në aspektin edukativ në ka porositur shumë gjëra. Periuda e ti ka kaluar në për disa faza. Nuk është e rastishme që Allahu Gjeleshanuhu ja mori babajnë e ti 2 muaj para se të lindë, ja mori nënën e ti në moshën 6 vjeqare, ja mori gjyshin e ti në moshën 8 vjeqare dhe kështu ngeli jetim i përhershëm. Dhe kush do të kujdeset për atë? Vetë pejgamberi a.s. më vonë do të thotë, e debeni robi bi ahseni të edib, mua më ka edukuar Zoti im me edukatën më të mirë. Këta mendoj se janë gjërat kryesore për mes të cilave lirish mund të themi se ndikimi i edukatës fetare në shoqëri ka qenë permanent, ka qenë i vazhdueshëm dhe kështu duhet të jetë në jetën e besimtarëve në vazhdimësi. Kur flasim për edukatën fetare, ne shohim se edukata fetare kohëve të fundit, rolin e saj ka gjetur edhe në institucionet publike të vendit tonë, me tekst të veçantë në Gustivar, në qytetin e Gustivarit. A mund na thoni se si u arrit deri te kjo? Edukata fetare, elhamdulillah, në Republikën e Maqedonisë ka filluar prej kur ekziston fjala La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muslimani i parë është ai i cili meriton çdo gjë. Por në anën tjetër, në aspektin organizativ, edukata fetare ka ekzistuar në për xhami, në për vendet më të shenjta në ruzullin toksor, në për shtëpi të Allahu Gjeleshanu wa Gjela Gjelalu. Kjo merit u takon të gjithë hoxhallarve, të gjithë dietarëve islam të kësaj ane dhe më gjërë pra në të katër anët e botës, të cilët me mundin kontributin e tyre që e kanë dhënë në maksimum, kanë arritur që islamin si fe, muslimanët si njerëz, Kur'anin si libër, Muhammedin a.s. si pejgamber, ti fusin në ndjenjat dhe në zemrat e të gjithë besimtarve, të cilët
kanë ekzistuar, ekzistojnë dhe do të ekzistojnë me shekuj në këtë troje amrore, në këtë troje shekullore, etnike të shqiptarve, turqve, romve dhe të gjithë besimtarve islam në këto vende. Edukata fetare në Gostivar me thekste veçantë, sidomos në institucionet publike, ka filluar që të funksionoj prej viti 2003. Bastia fetare islame në Republikën e Maqedonisë në vitin 2003 me vendim të qeverisë atëhershme soli vendim që për klasat e treta të zhvillohet një lënd e re e cila në sistemin juridik në atë kohë ishte domethënë lënd fakultative të cilën kush dëshiron të ndjekte kusht jo. Mirë po, fal kontributit të dy mësimdhënësve të atëhershëm profesor Sabaudin Zendelit dhe profesoreshës Fatime Beshiri, ki mund dhe ki kontributu dha në përshkollat fillore publike pra në territorin e Gostivarit dhe në përgjithësi pra në Republikën e Maqedonisë. Dhe për dy vite me radhë kjo gjë nuk u ndërpre. Dhe në një periudhë të veçantë, sistemi atëhershëm e ndërpreu këtë lëndë që fatmirësisht të vazhdoj në vitin 2008 me një emërtim tjetër, me një program krejtësisht tjetër për ciklin e lartë, mësimor që janë pra për klasat e pesta në periudhën e vitit 2008-2009, pra këti viti shkollar. Ministria Arsimi dhe Shkencës në atë kohë soli vendim që kjo lëndë të jetë më lëndë zgjedhore, në momentin e zgjedhjes të bëhet edhe lëndë obligative, ku sot e kësaj dite vazhdon në për institucionet publike që e mban pra krejtësisht një emër të ri e që është pra etika e religjioneve. Pse edukata fetare në për institucionet publike me thekste veçan në Gostivar dhe me thekste përgjithshëm në Maqedoni ka rolin e veçan të saj? Do të përmendi një fakt të pamohueshëm. Kjo lëndë mësohet vetëm në klasat e 6. A ka nevoj që të shtohet numri orve dhe a ka nevoj që Ministria Arsimit dhe Shkencës të ndërmar hapa më të realt vërtetoj fakti i vitit shkollor 2013-2014. Për herë të parë në historinë e Ministrisë së Arsimit kjo lëndë u fut edhe në testimin e jashtëm, testimin ekstern. Dhe pikrisht pra në qershor, ministri aktual, zotëri Abdulaqim Ademi, në mënyrë publike dhe në mënyrë zyrtare shpalli se mesatarja më e lartë prej të gjitha lëndëve në arsimin fillor është mesatarja në lëndën e etikës së religjioneve, do me thënë edukatës fetare, me përqindje 4.40, do me thënë kë ishte maksimumi ku tërë njërzit u habitën se si është e mundur. Po kjo të regon se njërzit e këti në qjeli, besimtarët e këti në qjeli, kërkojnë dhe duan edukim, kërkojnë dhe duan arsimim të mirëfillt dhe duan që një herë për gjithmonë kjo çështje të rregullohet, pse jo edhe në klasat e larta, po edhe në vazhdimësi në shkollë të mesme dhe më gjerë, ashtu sikur që ekziston në shtetet fqinje. Në rrethin tonë, në qytetin e Gostivarit, me shekuj apo me vite, edukata fetare është kultivuar në për mektebet e xhamive tona dhe jo vazhdimisht ka punuar me në zonës të ndryshëm në këtë aspekt, në këtë drejtim. Por, elhamdulillah që përmendet ju dhe faktet që treguat dëshmon nevojen që kjo popullat ka për edukatën fetare. Dhe elhamdulillah që Allahu Gjeleshanu na mundsoj që fëmijët tanë përveç mësimet në mektebet të kenë edhe në shkollën fillore, edukatën fetare, aty ku miret edhe edukata dhe arsimimi i fëmijëve. Po a thua vallë mungesa e kësaj lënde, apo largimi edukatës fetare, mund të sjellë kriza të ndryshme në shoqërinë tonë në kohën ku tash ne jetojmë? Është një gjë e vërtetë. Islami si fe ka filluar i huaj në bas të hadithit për nga merit a.s. Por islami do të vazhdoj që të kultivohet për çdo herë. Këtë garancë e jep vetë Allahu Gjeleshanu në Kur'an, në suretu Saf, duke thënë Bismillahirrahmanirrahim,
yuriduna liudfiu nur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Shumica prej armiqve të islamit, shumica prej dasha mirëkeqjeve të kësaj feje të besimtarëve islam, duan që ta shuajnë dritën e Allahut. Por Allahu Gjeleshanuhu vetëm se përforcon dritën e ti, edhe pse këtë e urejnë pa besimtarët. Islami është i garantuar. Ka ekzistuar, do të ekzistoj dhe do të jetë prezent në këtë troje, atë sa do të thuhet, edhe fjala e fundit nga goja njerëzve La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nëse eventualisht ndodhen që kjo lëndë të largohet nga shkolla, diçka drastike në aspektin rezistencial nuk do ndodhë, por në aspektin shpirtëror do tjetë diçka shumë negative. Pse e them këtë gjë? E them me bindje të plot dhe pa rezerv. Nxënësit në për mektebe të xhamive mësojnë mësimin fetar, mësimin islam vullnetarisht. Dhe kjo gjë ka ndikuar që njërzit të vetëdijsohen se fëmiu im, jashtë obligimit shkollor, jashtë obligimeve tjera, ka edhe një detyrë të shkon dhe të ndjek mësimin fetar në për mektebe të xhamisë. Kjo, edhe njëherë potencoj, është merit e veçantë e hoxhallarëve tanë për çdo respekt në vazhdimësi. Kurse në anën tjetër, me liç, me thonë, është e parapame që kjo lënd të jetë edhe në shkollat publike të Maqedonisë, pra në shkollat fillore. Humbja do të ishte e madhe në aspektin pozitiv. Pse? Sepse fëmijët të cilët mësojnë këtë lënd, dal nga dal vetëdijsohen dhe e dinë çka është e mirë dhe çka është e keqe, çka është e lejuar në jetën e tyre dhe çka është ndaluar në jetën e tyre. Njerëzit vetëdijsohen, njerëzit në tërë botën kultivojnë vlera, dhe nëse duam që ne të bëjmë diçka destruktive, atëherë duhet të bëjmë antivlera, do të thonë gjëra të cilat nuk ta kanë hije si njerëz. Unë shumë thjesht do të përfundoj këtë bisedë time me një prezentim shumë të shkurtër të një gjëje reale. Edukata islame, edukata fetare është një gjëje e brendshme e cila manifestohet përmes gjërave të jashtme. Andaj një njeri i mençur shprehet dhe thotë kështu: rruga e dashurisë nuk mund të mbetet pa urë. A mund të duam dikënt nëse me atë nuk qeshim kur? Ju falenderojmë për bisedën dhe për kohën që ndajt, duke u lutur Allahu Gjeleshanu që të shpërblej me shpërblimet më të mëdhaja të ti për çdo këshill dhe për çdo fjalë të cilën sonde në tha neve dhe teleshikuesve tan. Allahu Gjeleshanu qoftë i kënaqur me këtë bisedë që bëvë sonde në studion TV Globit në misionin Shkëndija të Udhëzimit. Teleshikues të nderuar, sonte bashkë me ne në këtë bisedë, në këtë temë shumë të rëndësishme rreth vlerës dhe rëndësisë së edukatës fetare, ishte misafir në studio hoxha i nderuar Mallzim Efendi Zendeli, imam në fshatin Vurtok, të cilën në emrin tim dhe në emrin tuaj e falemenderojmë për kohën dhe këshillat që na dha në studio, duke u lutur Allahu Gjeleshanu që të shpërblejmë me shpërblimet më të mëdhaja të ti. Po ashtu të lëshkuas të ndëruar, gjatë bisedës që ne sonde e zhvilluam në studion tonë, me misafirin tonë të ndëruar, unë e pashtë arsyeshme që për temën që diskutuam, pasi folëm sonde për vlerën dhe rëndësinë edukatës fetare, në fund e pashtë arsyeshme, pasi ndodhimi në muajin e bekuar të Ramazanit, të bëjmë edhe disa porosi për të gjithë ju, që pasi është muaj i bekuar i Ramazanit, ne kuptuam se çfarë vlere dhe rëndësie ka edukata fetare. Porosia ime do të ishte që të gjithë ne të cilët kemi fëmijë të vegjël, të cilët janë në një moshë shumë të pastër, e shohim të arsyeshme që fëmijët tanë gjatë këtij muaji të bekuar të drejtojmë nëpër mektebet e xhamive tona, që të mësojmë për islamin, të mësojmë për fenë e tyre dhe të jemi të bindur që sa më tepër ato të mësojnë islamin, të mësojnë fenë tonë,
ata aq ma tepër do të na nderojnë neve, do të na respektojnë neve, do të nderojnë të afërmit e tyre, familjarët e tyre, miqet e tyre dhe kështu do të arrijnë më tepër të nderojnë edhe vetveten e tyre duke punuar vetëm vepra të mira dhe të dobishme. Dhe porosia e ditës imja do të ishte që gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, të gjithë ata prind posaçërisht gjishrit dhe gjishët të cilët i duan më tepër fëmijët e tyre apo niprit dhe mbesat e tyre, që të mundohen së pari gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit të marrë një iniciativë dhe të mundohen së paku në kohën e iftarit para se të thrasë ezani i iftarit, për të qelë iftar të mundohen së pakti që fëmijëve të tyre në këtë muaj të bekuar së paku të mësojnë dhe një nga surët të Kuranit familjarë dhe me të vërtet me këtë vepër dhe të kenë një shpërblim shumë të madhë të Allahu Gjeleshanu. Prandaj të lëshkues të ndëruar, ju falemndrojmë të gjithë juve për kohët që ndatë dhe që na përcollët edhe sonde në këtë emision, duke e lutur Allahu Gjeleshanu që edhe juve të gjithve agjerimin që kemi bo sot, namazin ton dhe të gjitha adhurime tjera, inshallah Allahu Gjeleshanu na i pranoj dhe inshallah për këto vepra në shpërblej në këtë dhe në botën tjetër. Në fund ju përshëndesëm me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe begatit e Zotit qofshin mbi të gjithë ju.